Murataj, nesër Partizani Vllaznia, një sfidë besoj shumë interesante, por edhe shumë e rëndësishme për skuadrën shkodrane. Po, normal, është një ndeshje shumë e rëndësishme për ne. Po ne jena të motivum edhe synimi jonë janë vetëm 3 pikë edhe të vazhdojmë këtë ecuri pozitive që kena. Kjo ndërprerje e kampionatit ka shërbyer për mirë për ekipin e Vllaznisë apo ndoshta erdhi momenti i duhur, sepse skuadra po kalon në formë mirë? Po, e vërtetë që ishim në formë të mirë, po na ka ndihmu, sepse kena pas do kohë me pushu pak, po jena stërvit mirë, krejt janë në formë, janë tu kthy edhe lojtarë të rëndësishme për lëndimit, edhe jena përgatit shumë mirë edhe jena gati për ndeshjen me Partizanin nesër. Nga ana personale, ju jeni okay, i plot për të dhënë më të mirë në fushën e lojës nga ana fizike? Unë jam krejt në rregull. Jam krejt në rregull, i ndihem mirë, stërvitjet po shkojnë mirë, edhe jam gati për lojën nesër, si janë krejt lojtarët e ekipit. Sepse kam parasysh një prononcim të Rudi Vatës, një emër i njohur i futbollit shqiptar, i cili pikërisht për ju kishte shumë simpati, por theksonte se nuk e shikoi Muratin e përpara një muaji, ka pak probleme. Po, normal që dëmtimi bën të veten, po e kam me stërvitjet që bëjmë, kam pas mundësi me kap ritmin që kam pas në fillim të kampionatit. Edhe ndihem mirë edhe jam gati për ndeshjen nesër, si thash, krejt lojtarët janë gati fizikisht edhe mentalisht me marrë vetëm 3 pikë nesër edhe të vazhdojmë. Çfarë kundërshtari është për ju Partizani? Partizani normal që është një ekip i mirë me shumë cilësi, po më duket duhet me pa veten ma shumë edhe po jena krejt të motivum si që jena gjithmonë, se nuk e shoh problem me marrë 3 pikë. E don pak muaj në Shqipëri në kampionatin shqiptar, një mendim për nivelin e kampionatit. Mendoni që ka rivalitet dhe është një kampionat i fortë? Normal, më pëlqen shumë kampionati, sepse s'ka asnjë ekip të lehtë, si me thonë. Krejt janë ekipe të mira me cilësi edhe për çdo javë janë ndeshje të vështira, po kjo më pëlqen sepse ka rivalitet edhe çdo ndeshje është e fortë. E don sa peshojnë mungesat në stafin drejtues nesër? Po, normal që na mungon mungesa e trajnerit, sepse kjo na motivon për çdo ndeshje, na motivon edhe po prap se prap jena të motivum krejt, e dim që mungesa e trajnerit ka me na bo pak dam, po jena gati me fitu këtë ndeshje edhe me marrë 3 pikë. Cila është këshilla e tij për këtë sfidë? Këshilla e tij si gjithmonë është me fitu. Me fitu, me dhanë maksimumin edhe me vazhdu këtë. Nga kontingjenti i lojtarëve do të ketë mungesa nesër? Se besoj, krejt janë gati për me lujt nesër edhe jena të kompletu. Do të rikthehet dhe Bismarck? Bismarcku aty stërvit edhe aty stërvit mirë, po e gjen formën e vet edhe e presim edhe Bismarcku nesër të jetë gati. Vllaznia e parë në renditje, por kjo mendoni që janë rivalët kryesor të skuadrës shkodrane në këtë kampionat? Po si thash parë, krejt janë ekipe të forta, rivalet, s'di ç'a me thonë, janë ekipe shumë të forta në kampionat edhe çdo ndeshje është e vështirë. Sa i përket trajnerit Ergin Borshi ka treguar se ka forca dhe ka njohuri ta drejtojë me sukses skuadrën dhe ka pasur shans edhe me Borshin skuadrën. Po. Po trajneri Borshi është një trajner shumë i mirë që din çfarë stili të lojë kena edhe na motivon edhe trajneri Borshi. Edhe jena gati si për trajnerin, si për Profe Edin edhe për Borshin t'japim 100% edhe për tifozët shkodran t'japim 100% edhe të fitojmë. Si po e përjetoni këtë eksperiencë parë te kjo Vllaznia? Jeni kënaqur me pritjen dhe me ambientin që është keni gjetur? Shumë i kënaqur sepse djemtë më kanë mirëprit shumë mirë edhe i falemnderoj. Jam ndje shumë rahat që në fillim edhe jam ndje shumë mirë që në fillim. Si në qytet këtu në Shkodër që më pëlqen edhe me ekipin, edhe me tifozët e krejt. E shih Vllazninë si një trampolin ndoshta për një emër më të madh jashtë Shqipërisë në të ardhmen? Po, për momentin unë jam i fokusuar me Vllazninë, t'jap 100% për këtë klub të bukur edhe jam me menje vetëm këtu te Vllaznia. Vllaznia ka pasur vazhdimisht tifozët me vete në çdo stadium jashtë Shkodrës. Edhe nesër pritet një tifozëri e zjarrtë shkodrane. Sa sa vlerësoni mbështetjen e tyre? Po tifozat janë janë një mbështetje shumë të madhe për ne, na motivojnë, na na japin këtë këtë shtesë me vrapu edhe ma shumë, me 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 nimu ekipin ma shumë, edhe e di që kanë me që kanë me pas shumë tifoza nesër, edhe jena gati për me dhanë maksimum për për të tifozat që kena. Dhe i bindur që Vllaznia kthehet me fitore nga Tirana? Po, ne do japim maksimumin edhe besoj që kur japim maksimumin është e vështirë me na me na ra, edhe besoj edhe jam jam besoj që do fitojmë nesër. Vetëm 3 pikë janë të rëndësishme nesër edhe të vazhdojmë. Para konferencës jashtë kamerave, sikur premtuat edhe një gol, e kishit dëshirë të shënonit në stadiumin Arena e Demave në kryeqytet. Po, dëshira është, sigurisht, po më e rëndësishme është të fitojmë këtë ndeshje. S'ka problem kush kush e bën golin, veç ta fitojmë edhe të vazhdojmë. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit, faleminderit.